Ukraina po mbledh 1 milion luftëtar të pajisur me armë perëndimore për të rimar në kontrol territoret lindore të pushtuar nga Rusia. Kjo është bërë ditur nga ministri Ukrainës i mbrojtjes, Oleksii Reznikov, në një intervistë për Sunday Times. Reznikov ka shpjeguar se presidenti Volodymyr Zelensky ka dhënë urdhra për të hartuar plane për qirimin e zonave bregdetare, që konsiderohen me rëndësi jetësore për vendin. Rikthimi i zonave për rreth detit të zi është jetik për ekonominë e vendit, tha Reznikov për gazetën britanike. Komentet vinë në kohën kur Rusia e cilën në pushtimin e Ukrainës me 24 shkurt, u bën përparimin në rajonin lindor të Donbasit. Gjatë një sulmi në një blok banesash të dielën, pranë qytetit Kramatorsk, i mori jetë në sëpaku 18 personave. Ekipet e shpëtimit janë ende në kërkim të mbijetuarve që mund të jenë bllokuar nën rënoja. Reznikov tha ndërkohë se dërgesat e armëve nga perëndimi duhet të përshpejtohen.